mendoj që ka një keq kuptim të madh. Po. Nuk flitet për plera, flitet për mbetje në shumicën e rasteve teknologjike. Do jetë patjetër një listë, një pjesë nga një listë e gjelbër që është e miratuar dhe nga komuniteti evropian, që ka të bëjë me disa industri ricikluese apo dhe të pastrimit mjedisit, që janë materiale plastike, letër, karton, mbeturina druri, përpunim druri. Mm-hmm. Të gjitha duralumine apo këto kanoçet, nuk po, e kuptoj. Jam kimist apo jam ekonomist. Pra e fare të dëmshme mbetje radioaktive gjithë ato. Po jo, më këto janë alucinacione tash. Gjithë ky diskutim është kuptohet. Shqetësimi është i madh. Për mendimin tim më vjen keq që ashtu si një fëmijë që ka frikë nga doktori apo nga ilaçi apo nga kura që do marrë se i dhëm dhe largohet edhe mbyll syt, kështu më duket e reagimi i një pjesë të caktuar, le të themi, të opinionistëve apo qoftë në media që e bëjnë këtë një gogol kaq të madh kur nuk ka sens.